Nuk besoj që jam e vetmja që po shikon lajme 24 orë 24 sa i përket konfliktit të Iranit edhe Izraelit dhe kemi zhvillime jo pak të rëndësishme gjatë këtyre orëve të fundit. Nisi që me paralajmërimin e Iranit kundrejt SHBA-s që të mos përfshihen në këtë luftë dhe konflikti ta linte vetëm mes Izraelit dhe Iranit, dhe të dyja shtetet në kapacitetin e tyre të plotë, me sa duket, janë të gatshme që t'i futen luftës. Por në momentin që do të përfshihet SHBA-ja, zyrtarisht Irani do të shpallë luftë. Ndërkohë, në këtë situatë, Amerikën dhe Izraelin i kanë halë në sy edhe një pjesë e mirë e botës, e superfuqive tjera botërore, sikurse është Kina, Turqia, Rusia, po ashtu edhe Pakistani është zotuar që do të përfshihet në luftë nëse ka përfshirë palët e treta dhe do të pozicionohet krah Iranit. E dim fare mirë që me përfshirë në një shteti që është antar në NATO, të gjitha shtetet e tjera duhet që të kryejnë detyrimet e tyre dhe shkojmë kështu drejt një përshkallëzimi global. Situata duket se po varet në fije të perit, vjen një dritë jeshile nga SHBA-ja, nga Washington DC, me një deklaratë zyrtare të Trumpit që ne nuk kemi sepse përfshihemi në konfliktin mes Izraelit edhe Iranit, për të hedhur poshtë përsëri vetëm pak orë më vonë nga dy burime të larta zyrtare të Washington DC që tani më presidenti Trump ka kaluar, pra ka aprovuar një plan për eliminimin e liderit suprem të Iranit. Mirë po, më lini t'ju them diçka, që në këtë pikë të nxehtë të konfliktit, cili do prej dy liderave, nëse do të eliminohej, do të kishte përmasa katastrofike, sepse do të martirizohej. Një lider që bëhet martir është gjëja më e rrezikshme në një luftë të mundshme.